Personnage. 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 Të dashur mit. Faleminderit. Rishihemi sërish në shtëpinë e milionerit. Gjithandej në shumë e shumë spektakle të ndryshme, moderatorët gjithmonë i japin peshë spektaklit tyre duke thënë: "Ky është show më i mirë në Shqipëri. Ky është spektakli më i mirë në Shqipëri dhe në Kosovë." Unë nuk jam nga ata. Unë them se show ku i cili kush do të bëhet milioner është show më i famshëm në botë. Pjesë e argëtimit të çdo familje, çdo kush në mbrëmjen e së hënës në orën 9 qëndron përpara ekranit dhe bëhet pjesë e lojës. Bëhet pjesë e lojës nëpërmjet ekranit, bëhet pjesë e lojës nëpërmjet internetit dhe kur vjen pikërisht ora 21 ditën e hënë, vjen te show ku i cili kush do të bëhet milioner. Dhe të kthehemi më njëherë tek shtëpia jon, shtëpia milionerit, tek kandidatët që do të kenë fatin, rastin të luftojnë për të qenë pjesë e sfidës. Por përpara se të kthehemi dhe të fillojmë lojën, un kam dëshirë t'ju prezantoj me ata që do ta realizojnë këtë sfidë, me kandidatët. Kush janë ata? Le të njihemi. Adir Xhepi, Gostivar. Edgar Çani, Tiranë. Silvana Margjonaj, Tiranë. Shyhrete Gashi, Obilić. Mirjeta Domi, Tiranë. Xhemil Shabani, Shkup. Arsim Abazi, Shkup. Dhe pa humbur kohë të dalim tek sfidanti që do të jetë përballë Agronit. Regjia, lutem për pyetjen, për përgjigjen më të shpejtë. Renditi këto pije freskuese duke filluar nga më e hershmja. Golden Eagle, Red Bull, Coca-Cola, Pepsi Cola. Se mos ishte pi alkoholike dhe si këshin gjetër këta. Atere, vendosim përgjigjen saktë. Coca-Cola, Pepsi Cola, Red Bull, Golden Eagle. Kush është i sakti? Më i shpejti, bravo, jam unë! Dhe gjia, pyetim për përgjigjen më të shpejt. Pyetja, renditi këto besime fetare si pas numrit të pasuesve duke filluar nga jo që ka më shumë. Islami, krishtërimi, hinduizmi, judaizmi. Vendosim edhe renditjen e saktë. Besoj kandidatët e kanë zgjedhur. Krishterimi, islami, hinduizmi, judaizmi. Më shpejti, Adir Xhepi, Gostivar. Biserve, biserve, biserve. Je gati për qëtë lojnë? Shkoj, shkoj. E sot e ka fatin i pari për ta filluar këtë show quiz zoti Adir Xhepi, është nga Gostivari, profesori pedagogjis, baba i tre fëmijëve, pëlqen futbollin, filmat dhe anekdotat. Megjithëse janë pëlqimet tuaja, ke një anekdotë që është me të vërtetë interesante dhe na bën të qeshim ose të mendojmë? Janë aq shumë saqë zore kam për t'u koncentruar dhe të tregoj ndonjë. Por megjithatë programet që i prezantoni ju në publikun shqiptar janë me vërtet të mirë se pritura. Faleminderit. Faleminderit. Ashtu. Gjithsesi, kjo ishte një lloj paranteze për të nisur. Nuk e di nëse sa do pak jeni tërhequr nga programet televizive. Shikoni televizion? Shikoni shumë televizion? Shikoj filmat aksion,
më së shumti dhe pastaj më shumti më pëlqejnë programet e humorit. Të humorit? Po, të organizuar nga shqiptarët. Edhe mua, me thënë vërtetën, po këto kohët e fundit kam një përplasje të madhe me baban. I madh është 76 vjeç. Vdes për këto që quhen ndryshe reality show. Po. Mbaron. Tani më thot mua kam 4-5 netot që po përgjoj aty thot në Big Brother thot s'po bëjnë seks ata akoma. Modeli më i mirë për shqiptarët është të shikojnë realitetet të tila që unë do thoshja, mbase është gjithmonë për një shoqëri që nuk kërkon civilizimi dhe nuk kërkon qytetarinë. Janë modele të shëmtuara, më vjen keq që unë do ta deklaroj, po janë thjesht modele për të tallur, modele për në një farë mënyrë për të treguar njerëzve se si nuk duhet të bëhen dhe si nuk duhet të jenë. Në fund fundit nuk besoj se çdo prind mund të kërkojë nga fëmia e vet atë çfarë shikon aty në ekran. Gjithsesi të kthehemi tek loja jonë. Rregullat e lojës i dashur Adi janë korrekte, janë standarde, 15 pyetje, niveli i parë garantuar 250 euro, i dyti 1750 euro dhe premiu i madh 50.000 euro. Po. Njëkohësisht duhet të përdorni ndihmat, janë miqtë tu, janë telefonon një mikut, ndihma e publikut dhe 50 me 50. Ju jeni pedagog, apo jo? Po. Gje parfare kur u thuhet nxënëse, i thuhet qetësi, logjikën e saktë dhe të ftohtë dhe pastaj një përgjigje të saktë. Atëre, fillojmë lojën me pyetjen e parë për Hadiun. Pyetja është: sipas një thënie, një njeri të shëndosh nuk e nxë. Shtëpia, barka, lëkura, autobuzi. Më shumë asocion në nëncë lëkura. Dhe përgjigja ime përfundimtare është e cë lëkura. Më thonë, ma vjem keq për një gjë që këta që i organizojnë dhe bëjmë pyetjet, nuk kanë të drejtë të të fyën njerëzit. Kupton? Se unë, edhe me të drejtën që më jep kylloj show, mund të kësha ndruar këtë pyetje. Opse qau dukemi një të shëndoshet juve, që të nësë në nëzë lëkura. A? Si ju duket? Se jam 100 kile, po është arritje. Pa bunë në 100 kile ju. Ape në 27 kile dridheni aty si tel. Frynera ju merë. Mua frynera nuk u merë. Mua dhe sa të tjerë. Ja, pa kështu. E sakt për gjigja. E sakt. Pyetja e dytë. Cila nga këto pjesë të ditës mund të jetë letrare? Mbrëmja, dreka, darka, mesnata. Mbrëmjet janë letrare, mbrëmjet janë organizative, kështu me radhë. Përgjigja juaj përfundimtare? Përgjigja im përfundimtare është nën A, mbrëmja. Letrare. Letrare. Keni marrë pjesë ndonjëherë në përgjigje? Kam marrë pjesë në disa. Por kuptohet që nuk mund që të përjashtoni asgjë, përgjigja ishte e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e tretë, në cilën ju shkon në 100 euro. Pyetja është: qëndrimi i ligjshëm dhe i përhershëm në Shtetet Bashkuara të Amerikës njihet si? Kuponi gjelbër, bileta e gjelbër, karta e gjelbër, sallata e gjelbër. Do me thënë? Do me thënë nën C, karta e gjelbërt. Duhet të thënë në fjalë, përgjigja ime përfundimtare. Përgjigja ime përfundimtare është nën C, karta e gjelbër. S'do ketë Amerikanë në botit të kundështonësh, e saktë. E saktë. Pyetja e katërt. Si standardizohet lapsi i zakonshëm? HB, AU, OH, KU. Nën A, HB është përgjigja ime e saktë. Mendoj përfundimtare. Përgjigja ime përfundimtare është nën A. Përgjigja juaj është e saktë. E saktë. Dhe vim të pyetja e pestë. Cila nga këto qafa shënon kufirin Shqipëri-Maqedoni? Qaf shtama, qaf gjashta, qaf kraba, qaf thana. Përgjigja ime përfundimtare është nën D, qaf thana. Qaf thana. Ashtë. Dhe e sigur që është e sakt.
Ose pse edhe nga vendi ku jeni, por gjithsesi un në këto momente kërkoj ju dhe publikun të ftojnë në një moment shkëputje publicitare dhe të rishihemi sërish të kthehemi nëse ishte sakt apo jo. Sërish që në show kuisin kush do të bëhet milioner, përballë me është zoti Hadi Rexhepi nga Gostivari. Jemi në pyetjen e 5. Përgjigja ishte përfundimtare ishte në D, qaftana. Ishte përgjigje e sakt. Dhe ju në këto momente bëni procedurë se qëtët e 250 euro. Ju në këtë lojë argëtuese tonën keni zgjedhur të jeni shoqëruar nga kush ju shoqëron? Kam zgjedhur të jemi shoqëruar nga djali i Mixhës, kushrëri im i parë. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Basri Rexhepi. Basri Rexhepi, çfarë profesioni keni? Jam në punë shtetëror në qeveri. Në qeveri? Po. Poshtë qeveria. Po çfarë do në qeveritë? Dama. Po çfarë kryesisht çfarë punon? Respektivisht jam në agjencionin për emigrim, është në kuadër të qeverisë Republikës së Maqedonisë. Jam si bashkëpunëtor aty për. Prandaj ka këto probleme Maqedonia me Bashkimin Evropian se ka shumë azil kërkues. Jam në fakt jemi në sektorin për çështjet e emigratës, njerëzve që janë jashtë, mërgimtarëve. Sakt, ah, po. Gjithsesi, ju në çfarë shkolle jepni mësim? Unë tash për tash jam i punësuar në shkollën fillore për parimi fshati Çegram. Është viti 9 që punoj aty, po? Me fëmijët e ciklit të ulët, konkretisht prej klasës parë deri në klasën e 5. Çfarë historie bëjnë fëmijët në shkollën tuaj? Histori të Shqipërisë. Të drejtën, shkollët nxënësit ton tani për fat të keq botimet e librave mua nuk më pëlqejnë as pak. Po. Dhe kove fundit kam shkruar një artikull, a betarja kurse si nuk duhet të riemrohet. Pasi që abetarja është një, abetari, për ne shqiptarët. Kurse shtasht të ne e kanë futur si gjuhë shqipe. Ne e dim që gjuhë shqipe në basë klasës 5 do të vazhdojnë deri në studimet pas universitare dhe pas universitare, por me gjitha të dëshira ime maj madhe do të kështë qenë që abetarja të mos ndrojt kur. Pasi që e dim se edhe të parë të në unë veqilargje, rilinda si të tonë komtar, kanë punuar për atë dhe ajo duhet të jetë prezente në. Jo vetëm abetaren dhe këtu jo duke dashur që të bëj në një tem nacionaliteti, por patriotizmi natyrisht e kam për detyr, do thoshja se historia e ne shqiptarve duke qenë disi e ngërthyer dhe pa dashur të bëj moralizime, në Shqipëri edhe mund të zihen politikanë në shqiptar, po? Por në fund fundit kushdo që do ta marrë pushtetin aty është një shqiptar. Edhe në Kosovë po kështu mund të zihen, mund të grinden, po përse një shqiptar. Kurse shqiptarët e Maqedonisë të parën gjithë duhet të bashkojnë abetaren, ABC-n e tyre, historinë e tyre për të qenë gjithmonë bashkë. Se fatkeqësia më e madhe e shqiptarëve është se nëse janë aq shqiptarë sa janë, kanë krijuar nga 4-5 parti që të 4-5 gjëna parafare luftojnë njëra tjetrën. Kjo është fatkeqësia më e madhe. Po. Kjo është historia që duhet ta ndryshoni ju, shqiptarët që jetoni në Maqedoni. Atëherë kthehemi tek loja në pyetjen e 6 për Adin. Pyetja është: cila prej pjesëve të trupit të njerëzit përbëhet nga një seri vertebrash? Këmba, boshti kurizor, kraharori, dora. Jam në dishje të di përgjigjet dhe do të shalip ndihmën prej 50-50. 50 me 50. Ma vjen keq që ka që shpejt, po gjithsesi ku janë dyshimet tuaja te përmes se thatë ndërmjet B-s, boshtit kurizor dhe kraharorit. Dhe C-s. Atëherë regjia, lutem largoni dy versionin më pak të mundshme për të qenë sakta. Pra, mbetet këmba dhe boshti kurizor. Një seri vertebrash të herëngjelet. Përgjigja ime përfundimtare. Përfundimtare është nën B, boshti kurizor. Ta kështë thonë që në fillim që mos digje ndimën 50 me 50. E sakt! E sakt! Kalojmë në pyetjen e 7. Pyetja është: si është një racë qensh me lëkurë të bardhë dhe pika të zeza ose kafe?
Montenegrin, Sicilian, Napolitan, Dalmatin. Edhe pse racën e qenve nuk e njoh mirë, më asocion diçka kjo Dalmatin. Përgjigja ime përfundimtare është 9D Dalmatin. Çfarë lloj qensh njihni? Me fjalë se neve që vim nga fshati, o të zinj, o të bardh, o të murmë, edhe ne si ashtu, e njëjta gjë. Nuk janë qenë të këqij, unë i dua qenë, me të vërtetë, po më pëlqejnë shumë këta sicilianët. I ke parasysh se çfarë janë? Sicilian? Qenë sicilian. Sicilian. Sicilia përmendet për punë të rënda, mendoj, me mafia, me këshu, a për qenë nuk i njëmë. Qenë të mafios më pëlqejnë. Të kemë në një qenë që të di të vjedhi. Por gjithës e si përgjia juaj, dhe pse ishte këshu, e sakt, merdi mirë që nuk e përdore. Ndimin e publikën, bravo. E sakt, e sakt. Jemi tek pyetja e 8. Në cilin qytet italian vdiq Ismail Kemali, i cili aty nga autoritetit italiane ishte izoluar pa dëshirën e ti? Firenze, Milano, Bari, Perugia. Edhe këtu paraqiten disa nga problemet, por megjithatë Bari si qytet bregdetar, biletet kam qenë edhe prezent në këtë qytet. Prezent kam qenë dhe unë vetë mos në nxitohë se nuk i dijet. Por nuk nxitohem, dijet ajo. Se ku ka vdekur Ismail Kemali e din ata atje. E din ata, kem lezuar një histori. E din ata që kanë... Aj sa dim, por... Por me gjitha ta une, kësaj radhe do të... Me siguri që do të kërkoja ndimën e publikut. Ndimën e publikut. Po se janë 4 qytete që nuk më asocion për të gjithë përgjigjen e sakt. Por e kërkoj ndimën e publikut. Ndimën e publikut. Publiku jemi gati. Bëjmë gati pulte, telekomandën. Pyetja është në cilin qytet italian vdiq Ismail Kemali, ku nga aty autoritetet italiane e kishin izoluar pa dëshirën e ti? Firenze, Milano, Bari, Perugia. Jemi gati. Në qovë se jemi gati, votimi fillon tani. Firenze 23%, Milano 15%, Bari 31%, Perugia 31%. Qofse përsëri do jesh... I detyruam që të thiri edhe në telefon. Pa tjetër, qëfar mish keni zgjedhur? Nëse është prezent, është personi historis, ndë jep lëndën e historis, profesori historis, dhe me siguri që shansat më shumë janë që të pjesat. Po, si quhet? E quhen Sadri Saliu, nga Qajrani. Sadri Saliu, pedagog, historis. Po, atëre, i lutëm regjia na mundësoni lidhjen me zotin Sadri Saliu. Ashtë. Alo, përshëndetje zoti Sadri. Po, urdhoni zoti Jakon Llambe. Si jeni? A jeni mirë? Mirë, ju? Faleminderit. Faleminderit dhe respekti që jeni, urdhoni. Gjithashtu, kënaqësi dhe për mua, ndoshta do kisha dëshirë që edhe të bisedonim diçka, por koha nuk më lejon. Gjithsesi përballë meje ndodhet miku juaj Hadir Xhepi, i cili në këto momente ka nevojë për mikun dhe ai ka zgjedhur juve. Keni 30 sekonda kohë për t'i dhënë një përgjigje të saktë. Atëherë po kaloj Hadin. Sadri, pa humbur kohë, ndëgjo. Në cilin qytet italian vdiq Ismail Kemali? Në Firenze, Milano, Perugia, Bari. Ismail Kemali në cilin qytet italian vdiq? Në Firenze, Milano, Bari, Perugia. Njënë në vdiqin. Firenze, Milano, Bari, Perugia. Perugia me ndoja ti. Ashtu? Po. Mirë, farënderës.
edhe pse është pedagog i historisë, por megjithatë ndodhin situata që jo, që mund të edhe mos i mbajnë mend njerëj, por megjithatë unë do t'isha përcaktuar për përgjigjen tim përfundimtare, domethënë e përkrahi 9D Perugia. Ismail Qemali ka vdekur në vitin 1919. Në vitin 1913 ja dorëzoi pushtetin e vet, pra qeverinë e parë shqiptare ja dorëzoi përfaqësive të fuqive të mëdha, të cilat nga ai moment e mbrapa do merrnin udhëqen e shtetit të ri shqiptar, nëse do ta quajmë kështu, sepse paralelisht me të ishte krijuar edhe qeveria e Durrësit me Esat Pasha Toptanin. Por Ismail Qemali u tregua shqiptar dhe demokrat, duke u tregur të jepte mundësi Evropës të ndërtonte një shtet të ri shqiptar, u largua në Itali ku aty nga një smundje e rëndë edhe vdiq, thuhet sipas gojdhënave se nga një smundje e rëndë thuhet se edhe kanë helmuar, nuk e dim. Kjo ka qenë historia e vërtet e Ismail Qemalit, megjithatë ngelet burri i madh shteti, pjesë e historisë pa diskutueshme shqiptare, përgjigja e profesorit ndihma e tij ishte e saktë. Kalojmë në pyetjen e 9. Pyetja është: miso, do të thotë të urresh. Misogjinistët urrejnë gratë, por çfarë urrejnë miso kapnosët? Revolet, kafshët, pirjen e duhanit, lëshimin e barkut. Si zakonisht edhe unë jam prej atyre që pirjen e duhanit nuk e pëlqej. Revolet po se po. Unë i pëlqej revolet, sidomos ato të ujit më pëlqejnë shumë. Oh. Lazim në ujë kënaqemi. Ja bëjmë psh psh. Po? Unë këtu nuk jam i sigurt në asnjë përgjigje, prandaj edhe pranoj të tërheqem nga loja. Përgjigja ime përfundimtare është Përgjigja ime përfundimtare është që unë të tërheqem. Tërheqja. Por në qoftë të se ju do kishit të dhënë një përgjigje. Kush do të ishte një përgjigje? Unë me siguri që njerëzit pasi urrejtje, urrejtja përmendet edhe ka njerëz të cilët e urrejnë pirjen e duhanit. Kjo do të ishte përgjigja e saktë. Kapnos, greqisht do thotë thithje. Përgjigja juaj ishte pra e pasak ju utrohoqet, pra në qoftë se ta kishit thënë të saktë, ju utrohoqet bëhet mirë, ju utrohoqet 650 euro. Nuk kam pak. I lutem publikut ta përcjellim me dorëkitje ja zotin Adi. Emocionet nuk mbarojnë. Vazhdojmë me kandidatët e tjerë për të zgjedhur një sfidant të ri. Themi gati? A? Atëre, regjia, pyetim për përgjigjen më të shpejt. Erëtniti këto shtete si pas numrit të makinave në qarkullim duke filluar nga ajo që ka më shumë. Shtetet Bashkuarët Amerikës, Greqia, Shqipëria, Franca. Që mund të vendosin gjithë të parë në Shqipërinë. Garantja jote. Dhe përgjigja është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Franca, Greqia, Shqipëria. Më i shpejti, Erdogan Çali. Vazhdojmë sfidën e kësaj mbrëmje dhe përballë me tani është një kandidat tjetër, një sfidant tjetër, Edgar Çani nga Tirana, i diplomuar për inxhinieri elektrike, merret me futboll dhe basketboll, pëlqen muzikën, ka udhëtuar në për disa vende të botës, thotë se ka një shpirt konkurrues. Pra kjo qenësia dhe sot Edgar tregon që pretendon. Po. Në momentin kur lexoja formularin tuaj, më tëroj që i emri Edgar Çani. Se unë Edgar Çani njof, ose më sakt di që është një futbollist të talentuar, luan me Palermon,
është një djalosh 20 vjeçar, shqiptar, e di që është nga Gjirokastra. Çne ju, Edgar Çani, dhe që jeni dhe nga Tirana, ka në një lidhje? Ka një ndryshim të vogël. Po? Që ai nuk e ka tamam Edgar Çani, pa e ka Edgar Çani Junior. Edgar Çani Junior e ka ai? A, pse është djali juaj? Është djali im. Edgar Çani, futbollist i talentuar, është djali juaj? Është djali im. Po, kënaqësi e madhe që të kemi sot në... Faleminderit. Edgar Çani është një yll i ri i futbollit shqiptar. Luan me ekipin e Palermos. Është me të vërtetë një futbollist me të dhëna të shkëlqyera. Shpresoj që të jetë një ardhmë e mirë për kombëtaren shqiptare dhe ngjyrat e saj. Edhe unë e shpresoj. Uroj. Unë e di që Çani Gjirokastra... Jam Gjirokastrit në origjin, po të mitë kanë ardhur shumë herët rreth viteve 32 të shekullit kaluar. Po, jeni ardhur në Tiranë. Jam i ardhur, do më thërë jam... I keni shkëputur lidhjet komplet me Gjirokastrën, s'keni më lidhje? Jo, i kemi lidhjet me pasardhësit, i mbajmë lidhjet. Se ne Gjirokastrit të shquajmë që e ruajmë njëri tjetërin. E ruajmë bilez dhe i marim dhe shpinë. Ne ja ulam praktikisht në këtë rast. Më pëlqen. Të kthehemi tek loja. Rregullat e lojës janë një për të gjithë, 15 pyetje. Niveli i parë garantuar 250 euro, niveli i dytë 1750 euro dhe premium madhe për 50.000 euro. Njëkohësisht gjatë lojës mund të përdorni ndihmat, telefonoj një miku, ndihma e publikut dhe 50 me 50. Ju jeni gati për ta filluar lojën? Jam gati. Atëre, pyetja e parë për Edin. Edi. Pyetja është: nëse dëgjojmë se dikush është prapa grillave, atëre ai gjendet në restorant, bank, park, burg. Në restorant mund të ketë grila, por nuk quhet. Sot njëri jam prapa grillave, por do të jam në restorant duke ngrënë. Kështu që përgjigja ime përfundimtare është burg. D. Përgjigja juaj është e saktë. Ecim. Pyetja e dytë. Kujt nuk i duhet rënë me shkelm? Të keqes, karateistit, topit, të mirës. Përgjigja ime përfundimtare është D. Të mirës. Të mirës. Ndërkohë të shkutemi për pak momente publicitare dhe rikthehemi për të kuptuar se ç'përgjigje dhat. Rikthehemi sërish në show ku ishin kush do të bëhet milioner, përballë me ndodhet zoti Edgar Çani. Gjithsesi, në pyetjen kujt nuk i duhet rënë në shkelm, të keqes, karateistit, topit, apo të mirës, zgjodhët të mirës. Përgjigja juaj ishte e sakt. Pyetja e tre. Në mitologjin greke, kush është e bia e Zeusit dhe Demetrës? Magnetofoni, telefoni, Persefoni, Sepsefoni. Përgjigja ime përfundimtare është Persefoni C. Greqisht Daksi. Je i sakt. I sakt. Jeni në nivelin e 100 eurove. Kalojmë në pyetjen e katërt. Cila prej këtyre mund të përmbaj amandamente? Cimbali, apartamenti, kushtetuta, protokolli. Përgjigja ime përfundimtare është C, kushtetuta. E sakt për Edin. E sakt. 250 euro në pyetjen e 5, si kalon në nivelin e 250 eurove. Pyetja për Edin. Cila qytez njihej për prodhimin automatikut AK-47? Poliçani, Leskoviku, Maliqi, Gramshi. Me gjithë se nuk kam sigurin 100%, është Gramshi, sepse në Gramsh, në check-in të Gramshit është një uzinë e tillë që përmendet për automatikët e AK. Dhe megjithëse rrezikoj, përgjigja ime përfundimtare është D, Gramshi.
Përgjigja ju është e saktë. Është saktë. Ju fitoni nivelin e garantuar të 250 euro. Faleminderit. Takzoni. Faleminderit. Dhe më pëlqeu se ishte me detaje. Me detaje. Është rastësi. Check-in, check-in. Kemi edhe fshat check-in. Po. Ka lidhje me check-in kjo? Ka pasur. Apo check-in control, kështu. Check-in në aeroport. Atëherë ka pasur me check-in, tani ka me këtë check-in. Po. Me që nëse jenë nga Gjirokastra, duke qëndruar që është edhe në filozofin e ndërtimit dhe të mbajtjes të familjes shqiptare për të trashëguar të gjitha vlerat tona, kulturore, gjuhësore, historike, çfarë ka trashëguar Edi, ju në këtë rast, nga Gjirokastra? Çfarë ke marrë? Ajo që preket dhe që dëgohet, mendoj gjuha. Gjuha? Gjuhën e kam konservuar mirë, megjithëse unë jam rritur në Tiranë. Lindur dhe rritur në Tiranë. Lindur dhe rritur në Tiranë. Mendoj gjuha, por gjithsesi të gjitha tabiatet. Po, tabiatet. Tabiatet do të thotë zakonet. Prandaj dhe tabiatet. Tabiatet më të gjerë, po. Zakonet i kam të ruajtura, të trashëguara shumë mirë, se jo të ruajtura, po të trashëguara siç më kanë dhënë prindë mi, sepse unë kam pasur fatin që kam pasur dhe gjyshrit në shtëpi. Dhe ata na i kanë transmetuar me tër fuqinë atyre dhe na janë lutur për këtë gjë. Kush është marrëdhënia juaj me këngën Gjirokastrite? E, me Tojo Mojo këndoj. Këndoj. Tojo Mojo Galizati. Po. Mundojmë të imitojmë çik Xhevat Avdallin. Këndon? Këndon? Unë? Po. Kur në zjafetet që bëjmë. Në zjafete, po. E këndura ime në këtë zhanër, ka qenë që unë shoqëroja, sepse dhe i matë këtë bënte. Kështu që bënda ISO. ISO, mbaja ISO. Mbaja ISO në një ku dëgjon pak. Gjithsesi, e të kthehemi përsëri tek loja, jemi në pyetjen e 6 për Edin. Cila nga këto shkronja greke tregon rezistencën? Sigma, omega, gamma, fi. Atëre, sigma është, përderisa unë jam dhe i fushës këtu, tregon konsistencën, tregon fortësinë në përgjithësi dhe përdoret tek hekuri. Gamma është gërm që unë nuk e di, që ne në gjuhën tonë e përdorim për që përfshin, për gjerësin. E tjera, fi përdoret në diametër, në geometri, dhe omega është shënja që tregon rezistencën. Dhe përgjigja ime përfundimtare është B, omega. Om. Om. I sakt. I sakt. Pyetja është 7. Samiti i përvitshëm Forumi Botror Ekonomik i filluar qysh në vitin 1971 mbahet në qytetin Ziceran, Bazel, Lozan, Davos, Zyri, themi ne. Atëherë. Këtu unë kam një dyshim midis. Është kaq i njohur si qytet, e di, sa s'ka nevojë fare të merresh me fushën ekonomike. Jo, e prandaj thash se është edhe Bazel, jam midis Bazel dhe Zyri. Dhe nuk do të provoj me ndihmën 50-50, sepse nuk kam Po, unë do të sugjeroja ndihmën e publikut më saktë. A? Po si jo. Je dakord? Jam shumë dakord. Atëherë publiku, bëni gati për votimin. Pyetja, samiti i përvitshëm Forumi Botror Ekonomik i filluar qysh në vitin 1971. Mbahet në qytetin Ziceran. A. Bazel, B. Lozan, C. Davos, D. Zyri. Bazel 0, Lozan 0, Davos 83%, Zyri 17%. Dhe e dia. Thash është ka që i njohur, të kujtojt tani apo? Më kujtojt, po.
duhet t'i bindem publikut. Është përgjigja ime përfundimtare është Davos C. Dhe dia. Ani dihet mi fare që Shqipëria është pjesë e këtij forumi botëror, merr pjesë gjithmonë. Ne kemi ndier edhe ndihmën dhe angazhimin e këtij forumi në zhvillimin tonë ekonomik në të 20 vitet e tranzicionit dhe që unë shpresoj që ne shqiptarët gjithë jetën tranzicion do ta kemi. Ngelëm 20 vjet tranzicion, se sa do shkojë kjo. Urojmë ja. E po për një moment shpresuam erdhëm në moshën e 50 viteve, kaloj tranzicioni, shikojmë dy ditë të bardha, po s'maron tranzicioni. Nuk e dim. Përgjigja e saktë. Faleminderit dhe publikut. Vim të pyetja e tretë në jemi në kuotën e 500 euro. Pyetja është. Motra e Kol Idromenos në pikturën e njohur të ti është Mrik, Ion, Drane, Tone. Un kam pasur një pikturë të Idromenos në shtëpi. Një që kisha humbur nga koleksioni i tij që quhet O Minatori o Puntori, nuk e di se. Minatori mos ta gatrosh. Minatori me maljet e përjashtuan dhe nga futbolli, tani për 2 vjet na hoqi Federata se o zonë. Në gjithë Shqipërinë na zënë me shkelma me gurrë, ne na përjashtuan për 2 vjet. Kështu është kur je njëri pa njëri. Mrika nuk është, Drane nuk është, sepse... Okej, unë do të rrezikoj, është shpejt për përdorë ashtu. Atëre, përgjigja ime përfundimtare është dë Tone. Mirë morë vendimin kaq shpejt edhe me një lloj sigurie që më bën nervoz në fjalë. Po, çfarë mendimi ke për Drane në ti? Jo, Drane nuk e di që të përdoret shumë si emër, përdoret më tepër për... Motra Drane është e famshme. Motra Drane është e famshme, po nuk është pikturë, se pikturë është Motra Tone. E përgjigjja është kjo. Motra Tone, kryevepra e Kol Idromenos, quajtur ndryshe Mona Liza shqiptare. Me të vërtet një pikturë e bukur dhe me të vërtet është krenari për pikturën shqiptare që ka emra të mëdhenj si Kol Idromeno. Pyetja është. Pizza e njohur napolitane Margherita ka marrë emrin nga një teatr, mbretëresh, aktore, lagje. Edhe kam jetuar shumë vite në Itali. Ke jetuar? Kam jetuar shumë vite. Po nuk dhe Margaritën oredi? Margaritën e njoh mirë dhe e kam grënë shumë. Këtë gjurë kur thonë, e kam parë dhe ngrënë. Po. Unë parë dhe ngrënë kam. Por nuk jam i sigurt. Atëre, unë jam duhet të përdorë atë... Ku i ke dyshimet? Unë dyshimet i kam një disë... Po teatr Margherita, sikur s'ka... Nuk ka. Jo, atëre, përgjigja ime përfundimtare është të bë mbretresh. Nuk është e kotë që të përdorë ashtu, përderisa pretendoj për përbërshë. Më vjen mirë që në një moment rrotullohesh kështu me fjalë dhe merr disa momente sigurie dhe me mendimin se siç goditet në përgjigjen pak më parë mendove se do godisni përsëri. Aktorin e famshme Margherita Foscucci, që ka dedikuar dhe këngën këngëtari famshëm italian, ai me flokët e gjata, që është edhe tifozi i famshëm i Romës. Ka thënë Margherita, në qofë se ke dëgjuar. E kam dëgjuar. Është për aktoren Kroçante, mos gabojem, këngëtari. Kroçante, po është napolitan? A, Margherita, së është napolitan? Margherita është napolitane. Kroçante nuk është. Po dakor, po këngë nga ka kënduar Margheritës, në fjallë është për aktoren e famshme me famë botërore, Margherita Foscucci. Në fjallë ajo ishte e nxehtë, ishte, do më kishe shumë. Si pizza, edhe Margherita vetë ishte e nxehtë. Mbretëresh, kishte emri mbretëresh, e sakt përgjigja. Gjatë vizitës i mbretëresha e Savojës, Margherita bëri një vizitë në Napoli, ata përnderit saj, i gatuan një pizë dhe nga i moment në mrapa mori
emrin pizza margherita. Po unë prapë nuk të këshiloj që ti të hash pizza margherita. Po të ndjosh mua, ha diavolo. Diavolo. Që të pëlqas ta mamë. A? Që të pëlqas. Vazhdojmë me pyetjen e 10, jeni në kuadrin e 850 euro. Euro të shkojmë largë. Pyetja e 10 për Edin. Nëse marë vaksinën Sabin, çfarë sëmundje parandaloj? Poliomielitin, difteritin, lin, fruthin. Tani. Me disku e ke... E do të... Me disku e... Fruthit edhe poliomielitit. Atëre, do marim ndimin 50-50? Apo... Pa tjetër, jo, pe, këtë duhet të marë, sepse nuk kam njeri nga ata që ashtu që të kenë një orinë... Atëre, i lutem regjia, dy variantet më pak të mundshme mi largoni nga ekrani. Gjeni mi disë poliomielitit dhe lis. Atëre, si shtash unë për poliomielitin dhe... Për poliomielitin dhe fruthin kisha, atëre... Përgjigjja ime përfundimtare është A, poliomielitin. Kalojmë për pak momente publicitare, rikthehemi sërish me Edin. Pra nëse marrë vaksinën në Sabin, çfarë sëmundje parandaloj duke përjashtuar ndimën prej 50-50, në variantin midis poliomielitit dhe lis, ju zgjodhët poliomielitin duke ditur se ke bërë një vaksinë të tillën, unë sa do të thosha se përgjigja juaj ishte e saktë, por tani po të them se përgjigja jote është vërtet e saktë. 1750 euro. Bravo. Që nga e thënë, që jo gjithë të këqijat, vim për keqë. Pra, Edi, ju mbritët në nivelin e 1750 euro të garantuara. Ke një ndim të pa konsumuar, telefonoj një mikut. Unë uroj që të shkojmë sa më larë. Edhe unë, atëre, të vazhdojmë me pyetjen e 11. Pyetja është... Familjet e lumtura janë të gjitha njësoj. Çdo familje pa lumtur është e pa lumtur në mënyrën e vetë. Cili roman fillon me këtë fjali? Një tragedi amerikane, Ana Karenina, Saga e Forsajtve, apo Vëllezërit Karamazov? Ke lexuar në një për këtyre romanëve? Kam lexuar të katërta. Ke lexuar të katërta? Të katërta. Unë këtë Vëllezërit Karamazov shumë nuk e njoh. Frateli Karamazov, po. Po. Kam lexuar, por kam lexuar në gjuhë të huaj. Bëj një analizë të tillë në tragjedinë amerikane, sigurisht që ka pjesë familje, ka pjesë familjare e tjera. Por gjithsesi si në çdo libër, Ana Karenina është ajo histori që ne dimë në luftë dhe Vëllezërit Karamazov, por praktikisht, Saga e Forsajtëve është një libër që është tamam saga e një familje të tërë. Dhe nuk di sepse anohem nga Saga e Forsajtëve, sepse nuk më kujtohet kjo diçitur. Unë do të tentoj, sepse praktikisht edhe sikur të tentoj të marrë njëri në telefon. Është edhe pyetje shumë e gjatë që më ha shumë kohë. Dhe është e kotë që do të hakoj. Gjithsesi, mund të kesh në një mik, në një shok që mund t'i telefonojmë dhe të na ndihmoj. Nuk, edhe njësoj me mua do jetë në këtë kujtesë. Nuk e di, paret se çfarë miq ke zgjedhur. Kam zgjedhur miq të mirë për këtë, po. Po, mirë është që ti konsumojmë ndihmat, prandaj na janë loja, prandaj është e tillë. Ka të tre ndihma, duke ditur që bëhen aleat tanë për të ecur sa më gjatë, unë kam ndihmën sepse ka një gjë. Sido që të kthehet, ti do kthesh te 1750 euro këtë garantuara. Konsumo ndihmën e pasaj. Pastaj qëndrojmë shqiptarë që të dalë ku të dalë. Provojmë atëre, provojmë të marim
Gencin. Gencin? Pa. Atëre, ju lutëm në gjitha në lidhni me Gencin. Me kse pyetja është e gjatë. E është e gjatë, prandaj. Është e gjatë, do më ndosh me një herë që ti thuash pa BC, direkt titujt e romaneve. Pa. Alo. Genci, përshëndetje. Kush është, më falë? Agron Vaka e nga Kuici, kush do të bëhet milioner? Genci, më një, Genci, më një. Ja përre. Si ke qënë? I keni punës. Faleminderit, për balë me është Edgar Çani, miku juaj, dhe po kaloj me njerë Edin, koha për të përgjigjur është 30 sekonda, të lutem një përgjigje të saktë. Atëre, Edi, në qikë shpejt. Genci, familje e lumtura janë të gjitha njësoj. Çdo familje e palumtur është e palumtur në mënyrën e vet. Është tek Tragjedia Amerikane, Ana Karenina, Saga e Forsajtëve apo Vëllezërit Karamazov. Shprehja fillon libri me këtë gjë. Edhe 9 sekonda ke. Ti vendos për Anën, unë jam i pabindur. Okej, okay, faleminderit. Ciao. Faleminderit, ciao. Kotë se kam zjedhur, edhe pasaj kure zjedh prift nuk i hejt do të mjekrën. Nuk. A, përgjigja e ime përfundimtare është Anna Karenina, B. Gencin e njofë edhe unë. Se dia, pa. Nuk e dia. Gencin e njofë edhe unë, po të vetë me një që nuk kam vlerësuar në njërë të Genci është besimi se mund t'i njofi dhe romanet ka i thellë, se për shumë Breziri nuk para i lexon. Një tragedi amerikane, qofse ke parasysh, është Clyde, heroi kryesor. Në fjalë. Dhe absolutisht në momentin kur e nisën që Saga e Forsajtëve ka në koncept një familje, dhe Saga vazhdimi është shumë. Mendova se do të ishe besnik i vazhdimit të atij mendimi. Jo. Jo, po bëja analizën. Bëre analizë tash do rria aty sepse Ana Karenina dihet mirë se çfarë frajson romani. Ana Karenina. Po. Dhe që ai tha Ana dhe ti i qëndrove Anës, për mua bëre gabimin më të madh. Sepse realisht po të kishe thënë Saga e Forsajtëve, do kishe bërë dy herë gabim. Se në momentin që ti thua Ana Karenina, ta thot Genci dhe ti merr vendimin përfundimtar, unë ty të them, Edi, ne tani njihemi, je pjesë e lojës, ti në këtë lojë ndërton historinë tënde. Këtu shquhesh ti, nuk shquhet Goni, milioneri është i famshëm jo për shkak të Agronit, se është milioneri që prodhon emocione, prodhon në momente të tilla që mbajnë mend dhe gjatë tek njerëzit, dhe ky moment për mua është interesant dhe mbahet mend për arsye të saktë se përgjigja jote bashkë me Gencin është e saktë. Një tragedi amerikane shkruar nga Theodor Dreiser, Saga e Forsajtëve, John Goldsworthy, Vëllezërit Karamazov nga Fyodor Dostojevski. E sakt, me të vërtet me erdhi mirë. Të të njifte Ana aty do të kishe zënë dashnor. Tani Edi rruga vazhdon. Kemi një mbështetje që për mua ka qenë dhe mbetet jetësore. Të kesh një publik të zjarrt dhe fantastik, shikoj si u ndrin syt, shikoj. Edhe pse të duket sikur po flen, po asnjë nuk po flen. Faleminderit. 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 Atëre, pyetja e 12 për Edin. Në betejën e Durrësit gjatë luftës së parë botërore, flota e përbashkët e Italisë, Francës dhe Anglisë u ndeshën me flotën ruse, gjermane, spanjolle, austriake. Si e në memorin historike. Lufta e parë botërore, e parë në vitin 1914,
dhe mbaroi në 1918-ën. Betejën e Durrësit nuk më figuron mua. Ti kur thua betejë e Durrësit kujton mua Ulqinakun. Po, atë kam mbetur. Ja që ka qenë dhe i betejë detare. Betejë detare. Praktikisht flitet për këto aleat dhe kundështarë kanë pasur Austro-Hungarinë. Nuk kam një kujtes të sakt që të them të zgjedh. Me gjithë se anoj shumë nga kjo gjë që tjeta kundër flotës austriake. Nuk... Po së ku të rezikojnë që pojët? Së pojët gjë unë? Ka dy gjëra, rezikon dhe fiton, dhe pjesa tjetër është që në qovë se jep një përgjigje të pasakt, ngelesh në 1750 euro, dhe një përgjigje tjetër, një treqe, më fjallë është që ngelesh me 3000 euro, por gjithësësi edhe risku është interesant. Është në fundit pjese e një loj personalitetit të ndërtuar. Një qëse pak nga një orit që kam në këtë gjë dhe pak nga një logik që them, njëri front ka qënë kë dhe frontit tjetër ka qënë Austro-Hungarez. Dhe përderi sa këtu, për përmëndet Austria dhe asnjë tjetër, këto mendoj që flota duhet këtë qënë flota austriake kundështare e tyre, Italisë, Francës dhe Anglisë. Dhe nuk ështëu me gjitha të... Përgjigje ime në përfundimtare është dë austriake. Dhe përgjigje? Edhe ashtë përgjigje. Po të mendojsh atë në qik do të rikësh, apë që më mirë e hoqa qafe dhe... 1750 euro nuk janë pak i dashur Edi. Edhe këtë logaritë... Vjen një moment se ju thatë në memorien time nuk kam dhe nuk janë pak, por edhe të shkosh 6000 euro nuk janë pak, sepse përgjigja e ote rambam ishte e sakt. No! 6000 euro! Tani, diçka ndoshta për kujtes për Edin, por edhe për publikun e gjerë. Që të bësh moderator një show kujtësi, në të cilin unë me ndërgjegjen time qytetare nuk është thjesht pjesa asaj që qytetar gëtim. Por, u kam imponuar specialiste që organizojnë pyetjet, të ketë më shumë pyetje nga historia, geografia, politika shqiptare në përgjithësi. Është e nevojshme që ne shqiptarët të njohim historinë tonë rrethpar, të njohim politikën tonë, të njohim ekonominë tonë, të njohim gjeografinë tonë, sa ka qenë realisht dhe ku jemi. Tani, është detyra jone. Në memorien tonë duhet kuptuar ka gjë. Shteti shqiptar është ekzistent sot e kësaj dite për shkak të perandorisë austro-hungareze, që quhet perandoria dualiste, se të mos ishin austriakët ne nuk do ekzistonim, sepse Austria ishte një aleat i fuqishëm shqiptar për shkak se nuk pranonte që slavët, rusët, bashkë me serbët të ndytet të ngjeshin pjesën e Shqipërisë territorin dhe i kohësisht nga jugut nuk lejonte grekët që të merrin territore shqiptare, që afërsisht ata sa morën dhe ka qenë një fat i madh i shqiptarëve që kanë pasur miq austriakët. Bravo. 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 6000 euro për Edin. Vazhdojmë me pyetjen e 13 për 20.000 euro. Nuk e di se sa do bëj ilaçe nga këto. Më dëgjoj mua. Emocionet dhe ajo që quhet argëtim show në këto momente e kalon atë që realisht s'kan paguar ashtu. Pikërisht. Gjithsesi ky gong nuk na lejon të vazhdojmë më. Edhe pse emocioni na mbërthen dhe shumë telespektatorë aty mbrapa thon pse vazhdojni. E bukura nuk ka fund.
e vazhdojmë përsëri javës tjetër. Po ju mos harroni, aplikoni, aplikoni, aplikoni. Merrni pjesë edhe ju në një ëndër, në një intrigë, në një show tepër familjar. Mësoni dhe ju. Me ju takofshim të anën tjetër nga Unda Gronaka, natën e mirë. Faleminderit. Traffic, a Sony Pictures Entertainment company.